Taş ne misi bile kalyon? İki ne yapas? Eden de kırıştı çıkak ne yapsın? Eren ne kalyon ne? Çak ne yapas? Kırıştı de? Ey imam, bir ay kemsin? Thunën që kemi pas në mësimin e kaluar me agjerin e Zotit gjë? Po. Shumë mirë. Hadi lore ti thunë. Bismillahirrahmanirrahim. Kul wallahu ahad, Allahu samad, lam yulad wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Mashallah, shumë mirë, bravo. Në rregull atëherë, më qenë se edhe ju e keni mësu, tash të mësojna në tem në surën të re. Surja dhe quhet Al-Falaq. Pra, surja e para fundit në Kur'an, surja Falaq. Kështu që, e finë mishë, i kini fletat të parë, mërë një fletat edhe vishë le të edhe që aty, unë e këtejnë pas parë, dhe o shkoj të njëri të ajdiomë që është dhe ka obje, të ndodhë një të në fletë. Ma dhe i këtë, që shi? A i mirë? Që shi këtë jemi? Besnik. A, besnik, e këzash. Që të të këtë rogë për njëve? Të i kishë mi lartë, apo? Jo shumë lartë. Jo shumë lartë, shumë mirë. Besnik, apo ki qëtë me orë këtë me mësumë njëve? Po. E na jena të mësumë si besi, më shumë orë të e shumë të tu, edhe haqë firë mirë zërinë. E mirë. Sa mirë që kesh në gjami, edhe u gjep ma mësën shumë mirë Allah është për blit. Po ishë Allah se mërë vështë bodhë, se ka ma më rej. A e lodhë? Jo, u kje besnik. Të është të lumë në shak. Hajde ullu pak, hajde. Të një shak? Ja. E pse u banë uve ka shumë? Po ardhë në të shuk qërë, të lumë u banë të. E, këtu, që ka janë besnik? Ku i mërë? Të spje, këvë gjëmi ka dëmë sotë gjëmi. Po u gjenë gjami? E pëse e shku atje? Kesh me mësu për fej. Me mësu për fej? E së atje shka shpejt bani dhe tyrat. Edhe mo mësë shëtë shku në gjami atje. Shpejt shka. Pret, besnik? E, qka është kjeri i bërkëm? U gjenë ka më bërkëm. Ma bërkëm. Shpejt! Gjëtë jetë abat si sirim,
Po, thonë që tjeta, ku je, Omer, që që je? Mirë, ka e mirë? Mirë, ka të rëzërë të. Po jo se jene, e një mirë? Mirë, po ka mirë. Kajtë familjen vetë? Mirë. E shën vetë mirë? Mirë, mirë, se po mojë, po ka përse më dojla pak shumë i këshyrë dhe ora dhe ngrunin, sa dhe... Si vetë mirë po duke, mirë po duke. Mashallah, me dreqetë. Mashallah me shënë shë hëne. Pa nesë, shënë, inshallah. Shko kalën? Pa i mirë shë punë, shpe, sa dhe me punë, shpi, shtë. Po jo? Familja gjithë mirë? Po, po, ka dorë zëtë mirë. Po djallës së është? Djallë... Besnike? Besnike mirë, bre, mirë, po më... Qështu kërë me dëmstime, kërë po pëjtëm në një mu dhe punë shpise, kërë së punë gëndë. Kështë besnike nuk më në gëndë? Qështu? Besnike në është një djallë shumë mësjallë shumë. Po shambull për përket të vinin të unë. Shambull të thu? Po për bes. Se më rjo bëtë se qërim. Besnike në djallë shumë mësjallë shumë, në një muezin në gjami. Në ka asë një vretje. Përvec sjellës, është i edukum. Me Omer, besnike t'i këmë të regu ma herët, aji nuk u dzemen e jetë edhe në orma në gjami. Do t'mi kry mësime tjera dhe tyre që i konë shkull. E jo në gjami mi ka lukruen atje. Ma të qërim, për kondra zi, ju do t'me nëzit me orë. Bele t'pak të edhe ju me orë bashkë me ta. Jo veç me lo dhe të mpin me orë vetë. Omer, s'kem që a flasë ma shumë, e ditë mirë. Ma të qërim, unë t'kom ju për burë mirë. Që tash më dole këtë për qefi. E ditë mirë. Allah. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة Qysh do të mësim në besimtar, në rrugë, në punë, në familje, në shkollë, në mësime, qysh mësim me profesorat e vetë, me mësus të vetë, e kështë më rrëmë. Pra se sa, ne me në takën të sivë e mirë me të gjithë. Besnik, a e ke mësu më shahadin, e ke fillu më shahadin, mirë me shku në mësime.
Elim su, abona su shahadetin? Eşhedü la ilahe illallah, eşhedü Muhammedur Resulullah. Maşallah, shumë mirë. Kabul besnik. Çetash mendim këtë të gjithë edhe vazhdojna me surën e radhës. Kemi mbi su, banin dorë. Unë ja u sqaroj se çka edhe cilë mësu në surën. Pra surja radhës është surja An-Nas. Këta keni me mësu të shpia, për të dy shtëpije pra keni surën Nas, është surë ju e gjatë, pra e mësani shumë letë, mësani të shpia edhe të takum javën e radhës, kështu që mësani edhe të të gjithashtu mësre me gjoja që më bërë të shpia, vetëm me mësu. Apo, kështu që ju jeni të lirë, besnik të i pritëm që të, hajde që të ofër, që në ju, shtani. Shihem e herën tjetër. Nuk përdo kesh mirë. Mirë. Po, onë që 2-3 ditë, po të shatë që te ekipak në ishë qëtë cipës, qa po të mënda? Kam probleme familjore. Anë në regullë se tashë dhe u kryu mësimi me këta, na atakohëm prapë, atakohëm pak më batësët. Sot nuk mëjë, se o jam përpohën të përpohën shpipës nesër. Në regullë, nesër unë ti takohëm një vendikon, edhe unë pregën, këna me pëse duhës bashku, a uho? A. Hajde qohëm edhe dalë. Besnik, po kona, qa kishtet? Nuk jam një rrute, një gjami me nuk vijin. Nuk vijen gjami? Pse a të kanë guc në zonsat, të mija? Që vit kanë guc? Jo bre me ata paleshka njën, o Bobi nuk më ndemur. Bobi? Jo. Besnik, po Bobi ta folje ta... Jumra është nga ashtu në orë, dhe të s'kom rrejt, mësor për vinë gjemi. Allah e uzur të bisnik, po... Ti di shka mos harë. Edhe nëse nuk plen po për vinë gjemi, namazin mos e harë. Zotin e kim edhe në gjemi edhe në shpi, edhe në rrugëve gjefkon. Aj në shetë gjefkon. Rrugë për gjenohër sot mundesh, mundohë me bo mirë sot mundesh. Ato... Gjana që Zotë i ka cilësu të mira, ato vëpraj shumë. Ato gjana që Zotë i ka cilësu të këqia edhe në ka bo, haram në vëpru, rruje shumë. E në gjami që mundesh me orë, hajde të këtush. Që s'munesh, s'ka për të. Vesni, hajde që ta shkoj në gjami e mas gjamis, mas namazit, kena më shku bashkë, unë të kam qëtë në fërë në dhabit. Që shekoj në ndërë? Qëmë? Bismet, si të falim namazën, bashkë shkojnë, ma pregënë dhe shpinë tane, dhe une të në mundin, inshallah. Në thurë dhe inshallah, zotë i jasë bëjtë zemrë një bashkë. Hete shkojnë në gjenë. E ti, mos e mërzit edhe më skojnë, no? Më ndohë me jakë të këtë njëtë shumë, më ndohë me këmë gjallinirë shumë, mos e harë Allahin kërë, rrugën e drejtë dhe me drejtë. Hete shkojnë. Batı çerim.
و بعد سيشرب. بعد سيشرب ما يلو. يا فرصة. بس نيك. وكيه دي تاشته. بعد بسوانوها. سجل بوانوها شو؟ دوشو. شفيت ملا. شفيت. Çka do shëtë e? Unë jam hoxha e gjamis në lagën e ju. Morë do gjeri jam tashkëtë. Po dhe të shirë me bisedu pak. Çka me bisedu? Djolë jëtë është orë në gjamit e disa herë. Shumë mirë është të shku, është të shkëllu mirë. Po imësër në regullat e Koranit, regullat e fetë. E po dhe të shirë me bisedu pak në ty se tha që baba nuk pe lejen atë. Po, ajë, se me orë e të gjaj. Qa imësën e Këtë gjomi nuk imësojnë? Po për të qërim në atë imësojnë në fenën përgjithësi. Po imësojnë në qërë mësirë mirë me prindin e ty. Me prindin e vetë. Do më thonë, a i stilët mirë edhe me prind, edhe me familjen, edhe në rrugë, edhe në gjithë shka. Do më thonë, plëpsohet karakteri ti, diturija e. Së se e mësojnë gjami jo, a? Që tu e jam sëjnë? A ta shkohë gjami t'i katunit me la kalzuneve për stili, për edukime, për këto, a? Po hoxha, mrena kësoj fest janë të gjitha, ato edukimet janë mësimet të gjitha janë. Respekti, sjellja, të gjitha që. Për këtu është kula, e jo gjamija o hoxhë, edhe largohme për këtu ujtë. Unës kështë a thonë më largohme një herë, ate u lumë bisedojmë edhe i... Po kam qef që djolë e jëtë me konë haloma i ngritur, haloma i dipër. Me orë edhe në gjami, po edhe në shkullë, pëse ja. Ko vakë për djolën, kjo është i ri, ku të rritë dikuna, mësohet e mësohet në asenë, që është i rita, të me shku në shku edhe hoqë. Ma mirë është sa është i rita, që tash i mësohet më shumë, që tash është e ka të runin më të gjellë, kur bohat bënë bërmakia edhe nuk dënë më shku në gjellë, bërmakia edhe nuk silët mirë më tjetë. E si dhe mos edhe me familjen dhe është nuk silët mirë, kështë që mos e nëllë për gjamusë, e ka kohën, e ka moshën, që tash që edhe mësohet edhe në shku, nuk i vjen në zdarë kur gjallë, nuk i ngarkohet dituria sen. Hoqë, që thonë e shpia dhe mos umblevo me këtë ligjërata. Me këtu fjallë tua. Zotit o zotë o basë qërim, djallin musenall edhe i herë po të thamë. Bile, edhe ti hajde në gjami. Unë marë në gjami? Po, edhe ti, dera është e hapur për gjithë. Jo, une, po asë djallin du me po atje më kërë. Asë ty me to, u asë kërkëm du me po. Qa është kjo edukemi mësujnë në gjami, mësujnë në për këtë senë? Të shku dhe e mëse të senë. Ko vakë për këtu, këtë rritë? Basë qërim. A ty e djallin, nuk muj me të përzi në shumë, po. Unë e të kisha thonë, mos e mësë ndalja. Se ndështë të bëhet vanë, mos harëse që të mjëllë sot kime korë ma vanë. Qërtu ka thonë dhe publik, që të mjëllë. Mos më kalë dhehujt për këtë sene dhe ijtë, ecë, ecë. Hajde mund shmejtë, ecë. Që të mjëllë që të kime korë, të do më kalë dhehujt për këtë sene. Ecë kime qafë të Qka, bro? Babi më reja, bet. Edhe është tu e parlo me hoqen, që përshkaj një gjami. Po... Hej, vlas edhe babi ndër njerë që të... Nuk po më dhe me shku një gjami edhe më thamë më zdo me shku kur. Të zdo ti? Vla, të dhe ndër uj? Që më të? Baba Mojte? Sora, çaj ka bakti këtu? Qaj e dollë? Hajde shpej, shpej! Hajde! Asë këmë thonë ty, mos me shku në gjami, më kërë. Falë babë se mos shkaj kërë. Nishtë njerë këmë thonë mos me shku. Esë mrena. Visë si të rëmë. Në gjami. I kalëzohë ati hojë, se mos këtë zënë kërë, më taku me ty.
Esme, kulağa ku fışkan. Fışkan cami. Lambuş, kasıç, kahve, kahve, dütme, kıyafet. Kan çaban, durma şuk bile, sadece çilse, düğün koşun değil mi şuk, ben aştan okuşkan mı? Re, re, sekun oynat et yura taşta bir faş. Ya, sadece mi şuk? Tuğun kısa fışkayı. Okey, şuklak ama soba nasıl re, kahve? Yunu kanonu, tuğun. Besnik! O besnik! Ku me the djallë me? Se kam pun me thoni qka. Besnik? Ba që shi jam ujte? Qa një ka banjë? Të përnu të tyra. Të përnu të tyra? Na e shashkja? Çaj të shkruajmë. Ha? Kush gafon me këtë? Babë, mos e vërtet vëlla se sa në kash nuk po bën. Mos e vërtet? Sa herë kum thomas me shku në xhami? A kum thomas me shku mo? Edhe u merr atë në rrugë më tha, po vjen besniki, është djali i mirë, po mësoni. S'du me pa më kur, hera e thunit. A morë vesh? A. Qush të ndonjë? Qush të? Dyt. Besnik. Oj. Shpret bir, ka i ka shak shto? Po dali kam dhe punë të minja. As gjejte kur me kasitni që ta është bashkë kur dalën në mitis rrugët. Po dhe ishtë mati mi kry. Dhir po, po banu është ko gjashëm. Sa bojë në putë bjekaja. Qa tash? Mos po banu shumë. Dhir pak po këthejesh, se kema dhe punë tjena dhe bonë shpet. Tash edhe kur dalë, edhe kur të vijë, ty gjithë me kalzu. Ah, marë bje, po si ka merë vesh keq. Duhet mi kalzu prindit, o, biro. Ani, ani, bre vir, ani. Evo po ku e keqe ka orë, bre. Ja, mo kë asë nga babën e vetë, po asë zotin mo hakse din. Kur s'ka menu që vje ke dit? Djali me ta këty fjallin, që besa edhe dorën, edhe mos me dit ku ki djalin e ka shkën e qka ban. Me rrit e në fund mos me dit kur gjon për ta. He qëpar ku e kje që ka ardhë. Shkoj po ujnë pak se të e po pëshoj.
Hoxha. Salamu alaikum. Nga tjeta po, prit pak, pojtë se po ta punë dhe tyja, banë që pak. Po qa ko ashtu? Hade urnë, se jam të shku për në gjamije. O, pa të siqerim? Nga tjeta, hoxha. Qështi? A je mirë? Hesh nuk jam mirë. Besniku, qështë ashtë? Se kun po pejat hershit bre. Për që ta dhe nola me full. Po? Për punë e djali temë. Besniku, që heci kemë punë mirë me tonë. Se qa ka, qysh është ta? A është smut në i sena? Jo, jo, nuk rënë smuje, po nuk është maj besniku që konë ma herët. Që ka djali mire, edukume, që viket e ti në gjami. E mësajshet ti edhe që besa në ngajke shumë të shpia. Po, kohëve të funit, nuk është maj djali që konë. Pse tash ka devijua, qka është në pytje me ta ma? Hoxh, a është të shpia, qysh muj mu taku me ta me full? Në thot drejten, shumë nga ka dalë për kontrole. Mu si prind, si bob, ma këthe fjallën. Edhe që besa, ka njës edhe dorën. Po nga bërtet shpe, i gjumë senet, edhe këthejet vën, diku mas gjyshet natës. Subhanallah, më rëpa të si qerim. Te edhin që shu kon puna edhe atëherë sa u kon gjalli i vogël. Besniku i vogël kur vike ka pas dëshiren më të flakt me orën gjami, te e nalëshe. Ti nuk e kelon vetë mu eduku, tash po ankohesh për edukimin e keqë të ti. A i ka morë ndoshta shoqëri të keqe, e njeri ju është në shoqërinë e vetë, me kanë të rishë që ashtu bashë edhe ka thonë popullit. Po, mos e fajso shumë edhe djalin, se fajet i ki ti që nuk e loshe në gjami në orë. Ti ke bo zullum sa u koni vogël, zullumi ma i madhë është mos milon mu eduku fëmijën tanë e vladin tanë. Që besa, qashtu është hoqë, edhe unë i kumë ropi shpanë shumë, që se kumë lo më orë në gjamije me ngu ty. Edhe, po shë që tash, mo, mos u vanë. Po batë si qërem edhe unë, po tukë nga që është vanë veç, fajet shumë i kite, po me mend zotit, këmë mënu me folë me ta. A është të shpia, qysh mu i më takune? Që ta dishta me të vetë aty, se edhe në shpe vjen shumë vënë e deli edhe nuk di ka shkanë. Tu kisha lu që mundesh, dhe qysh të i rapet e falë me tonë gjami. E nasha mundesh di qka me bënë. Edhe po, përse ta dishta me tonë. Me emën zotit ka mu mënu pa të sinqerim. Po mu me ma bo Allah zonë për shkaj në gjami e kam kohën e namazit që. Ani hoqë, për në falë. Kalu për shqit mirë. Hadi dhe mirë. Besnik? O, besnik? Mashallah, kë kërë rritë, mëre? Besnik? Shumë u gëzova që të pash, bre? Ma të sena pash shumë vite, pej, kur e koni vogën? Ku je që je hupë krejt? O, që shte, bre, hujsh, dëshesh një me datë, vëj, luhë, dhe qëka. Subhanallah. Besnik, te edhin që shkena kaluat herë, sa miru kom, pëse s'po vjen mon qami? O, hujsh, kur kisha qef, në këm loke baba. Ta është edhe me posë qërë, edhe me mlonë, më nuk të mëjë, diqka po më nëllë, po më pengën diqka më arë. O besnik,
na jena musliman, na jena tu e Zot. Pa gabime s'ka, edhe unë edhe ti kena gabime. Dikush ma pak, dikush ma shumë. S'paku mu pëndu në i herë. Po, oh, që fatë pëndu një vana për mu të ashtje.